si Bajla, nuk hyrin në qytetat e natë. Pas erdhën ushqimet nga ata të qytetit, e festoi fitoren në çadra që kishin ngritur nëpër mal dhe nëpër vende rreth qytetit, duke vënë edhe roje të shumta. Ai kujtonte setanët se njëra që se kishin bërë zakon të mundeshin, e që se duronin dota të turp, do të prisnin atje sa të kthihej, dhe se do ta provonin të nesërmen përsëri fatin e luftës. Prandaj, me të dalë drita, gaditi të gjithë për luftë dhe zbriti në fushë, duke dërguar andej e këndej ushtarë të shumtë, për të ndërzyer armikun në rast se do të ishte kund i fshehur, sepse gjatë rojës së dytë, ai ndjeu zhurma dhe disa shenja niseje të tyre. Por me gjithë këtë, mendonte se ata ishin mbledhur dhe pushonin në ndonjë vend më të sigurt dhe më të përshtatur për prit. Po ky mendim, që arsyeja që se la të nxiste ushtarët për të plaçkitur dhe shkretuar vendin, i frikësuar se mos atë fitore dhe ngjarje të pazakonshme, por ta e nxinte me ndonjë fatkeqësi. Prandaj, me ikjen e tanëve nuk u mërzit shumë që u zhduk mundësia e përleshjes së shpresuar, duke patur shumë më tepër hall për atë shkëlqim dhe fitore, pothuaj të pazakonshme që arriti një herë, siç i tregoi mjaft hapur në betejën një ditë përpara, kur e dha i pari shenjën e tërheqjes, duke shfaqur kështu sheshit në verin dhe raskapitjen e vet. Përkundrazi, ta mendonin se përleshja ishte më pak e rrezikshme për komsorin. Anën tjetër, nuk donin të pranonin përpara mikut mburavec fatkeqësinë e vet. Prandaj, me dëshirën ndoshta edhe të perëndive, këtyre vazhdonte guximin, kurse atyre u apaksonte. Ata e shtuan gjendjen natën, me ndihmën aq të mirëpritur të saj, për të mos i shlyer gjithë ato lapde që patën, por parë nga armët, për të mos ia mbyllur rrugën për gjithmonë fitores, që duhej shpënd gjerë në fund, dhe për të mos u rrokullisur mbretërinë e periudhë në humner përpara pothuajse të rritej. Dhe kështu, kur pasi gjithë vendi rreth e qartë ishte zbrazur nga kundërshtarët, dhe se kishte mbetur i lirë në duart e fëmijëtarëve, armiku filloi të shfrynte tani me dorën e tij mizore kundër kufomave, që dërgjerdeshin kudo. Ato pjesë të mërisë dhe urrëties që s'kish mundur ta shfrynte kundër të gjallë. Por shumë u gjetën ende të gjallë, sidomos ata që ishin shtypur nga kuajt dhe ishin përplasur me kërcinj të thyer për dhe pa zot as për betej as për ikje. Disave u prenduan, duke lënë gjallë pjesën tjetër të trupit, që të hiqin në atë frymë të oryer. Thonë gjithashtu se disa që ishin ndërmuar nga plagët e shumta dhe ishin përplasur e lënë për dhe të shastishme. Nga mes draget e hekurta të armiqve, ngritën natën pa zhurmë, fshen në vende aty afër dhe pastaj u kthyen në krye. Në ata betejë u vran nga tanat 5.000 vet, 3.000 këmbësor të tjerët kalorës. Numri të plagosurve që i madh, ndihma mbretërore e Apulianëve u shojt pothuaj e gjitha, sepse përveç disa radhave që mbajti Skënderbeu me vete në mal, pjesë më e madhe e tyre, që bashkë me Muzakën në një përleshje aq të papritur, ta që dy fekët dhe llojet armëve të tilla nuk blenin as shumica e tanëve, u shtyp pa armë në dorë, ndërsa po shilonin kuajt. 80 uzun të gjallë, por gjëja më e fliqur dhe më e shëmtuar, që kur armiqt ka dëshira për të patur me vete ndonjë shenjë dëshmie të trimërisë në vetjake, i binin tepër te sheshit të kërtisë së tanëve dhe zhvishnin nga gjithë gjërat e tjera kufomat, që ende përpoliteshin duke u prerë sipas zakonit të tyre edhe ku. Pastaj, meqense kjo bar bëhej e mërzitshme për shkak të rrugës së gjatë dhe vapët së verët, sepse qelbeshin shpejt, i ripnin dhe u mbanin vetëm lëkurën, të cilën për të ruajtur trajtën e fytyrës e mbushnin me kasht. Ua bën shumëve, sidomos atyre që nga pamja dhe vetveshja, apo nga emri më të dëgjuar, i quanin me të drejtë, të denjë për një urrëtie si ajo, Muzakës, i që e destinuar jo vetëm koka, por çfarëdo shëmtimi dhe dhunimi, por edhe gjymtyra, të cilët ja shqyen dhe ja flakën me të katër anë, si do një ajdute të urryer. Prungjet të tjera gjithashtu i tërhoqën zvarë, për vendet dhe lugina, pranë dhe i lanë për egërësira dhe shkabat, me qëllim që të mos pësonin gjë ata të qytetit nga qelbja.
Këto të gjitha mundet t'i bënin pa u aprerë kushduart dhe në qetësi të plotë, sepse Skënderbeu ishte shumë larg dhe me mbeturinat e forcave të veta, të cilat i kishte shtuar me një ushtri të re, që mbante të rrethuar disi vendet dhe grykat, me qëllim që armiku të mos mund t'i çante dhe të futej në brendësi të vë. Shpesh i erdhi dëshira, ashtu si ai zjarri që kemi nga ndonjëherë, për t'i qëndruar rrezikut. E ndërmerrte ndonjë shpagim të ri, por e pengonin armiku i pamastë, dhe fitimtar, rruga e gjatë dhe plagat e rënda të shokut.